Do të sillim për shikimin e motit në këto momente, do të flasim kryesisht për fundjavën, sepse ajo është kryefjala përse i përket gjithë shikuesve tan për të kuptuar se çfarë mund të bëjmë për ta shfrytzuar atë. Jemi në komunikim në këto momente në Skype me Lajda Porin, e cila është meteorologe. Mirëmëngjes e dashur, të përshëndes. Kënaqësi për ne, po jemi shumë kurioztar se si do të jetë kjo fundjavë në mënyrë që të bëjmë më të mirën tonë për ta shfrytzuar, duke qenë se pushimet kanë nisur. Atëherë sot është edhe dita e fundit e muajit qershor, e cila në fakt do jetë kryesisht me diell, me temperatura relativisht të larta, ndryshe nga një ditë më parë kur brendësia ka qenë shumë prezente. Parashikohet që sot do kemi temperatura deri në 34 gradë, madje do ketë zona të cilat kryesisht Elbasani, Gjirokastra, Berati, Fieri të shënojnë këto vlerë dhe rreth vlerës 32-33 është Tirana. Dhe një pjesë e mirë e zonave qendrore, Bregdeti është në vlerën nga 31 në Velipoj, deri në 32 apo 33 në Himar. Fundjava, e cila në fakt përkon edhe me fillimin e muajit korrik, mbetet sërish në ndikimin e motit të kthjellë, por vranësirat janë shumë prezente, të shtunën dhe të djegën, duke bërë që edhe Bregdeti të jetë në ndikimin e kthjellimeve me vranësirat përpasershme, ndërkohë pjesa tjetër e territorit dhe kryesisht zonat malore do të kenë edhe rreshje. Megjithëse rreshtet do jenë prezente të shtunën dhe shumë pak të diellën, sasia tyre do të jetë e pakët, e fokusuar kryesisht në veri, por nuk përjashtohen rreshtet dhe në shumë zona në qendër, përfshirë Tiranën, Elbasanin, ku do të ketë momente me pika shiu, ndërkohë mbeten zonat malore me rrepeshe, më favorizuar të shtunën dhe të diellën është kryesisht zonat jugore. Pra jugu, jo vetëm Bregdeti, por edhe përfshirë qarkun e Korçës, do jetë kryesisht me motë të kthjellët, me vranësira të shpeshta, por nuk pritet këtë rreshje. Janë vetëm dy ditët e para të korrikut në këto kushte, më pas që nga data 3 korrik që përkon edhe me nga data 4 korrik që përkon me kryqëzimin e javës tjetër, do të kemi motë të kthjellët, orë të gjata me diell në të gjithë territorin, madje dietici bari korrikut është shumë i zdrueshëm, pranësirat shumë pak prezente dhe rreshjet izolohe vetëm në zonat malore do jenë shumë të pakta. Pra, fundjava është mjaft e favorshme, do të thoja, për të frekuentuar vijën bregdetare, duke qenë se shtuna dhe diela, megjithëse ka vranësira, via bregdetare nuk ka rreshje, nuk është një ditë ideale vetëm me diell, por me vranësira të shpeshta dhe me temperatura 32 apo 33 gradë. Mund të themi që fundjava do të mund të shijohet pjesërisht edhe kryesisht në Bregdet. Do thoja Bregdeti është pa rreshje dhe rreshjet janë fokusuara më shumë në zonat malore. Kuptohet edhe Tirana, Elbasani do të kenë momente rreth orës 12:30 deri në orën, momentet e mesditës dhe pasdites ku do të kenë momente me pika shiu, megjithatë edhe në këto zona shirat janë shumë të pakët, ndërkohë jugu, pra jo vetëm Bregdeti, por e gjithë zona jugore nuk është se do të ketë fare rreshje gjatë të shtunës dhe të dielës. Java tjetër akoma më qëndrueshme, nuk pritet këtë rreshje, madje fillon edhe ndryshimi i vlerave termike. Nuk është se ne do të kemi një ndryshim të temperaturës në mënyrë drastike, pra të kalojmë më një herë në ditë shumë të nxehta, por pritet që ditë i parë i korrikut të jetë me temperatura tipike të korrikut. Pra një muaj relativisht i thatë, me prezencë shumë pak të rreshjeve dhe vetëm në zonat malore, dhe me temperatura 34 apo 35 gradë. Për momentin, të paktën në pjesën e parë të korrikut do mbetemi rreth kësaj vlere, që është një, unë mendoj që janë kushte ideale dhe me temperatura shumë afër parametrave klimatik dhe lehtësisht 1 apo 2 gradë mbi vlerën mesatare. Nuk është se ne do të futemi më një herë me valë të nxehtit apo me temperatura të cilat faktikisht Spanja po përjeton 40 apo edhe mbi 40 gradë. E qartë, Lajda, unë të falenderoj për gjithë informacionin, me pak fjalën e kuptuam që vera ka mbërritur dhe pse me një ritëm të ngadalt, por që është në favorin tonë për të shijuar atë. Të falenderoj, dashur, fundjavë të mbarë për ty. Një fundjavë të mbarë për ju. Faleminderit. Mirë, i morëm këshillat, pas pak do të kemi edhe disa këshilla të tjera që lidhen pikërisht me Bregdetin, por do duhet të qëndroni me ne. Vijojmë tani me një hapësirë publicitare, kthehemi vetëm pas pak.